Kjo është Vitore Gjoha nga fshati Bërdic. Çdo ditë e moshuara bën rreth 2 kilometër rrugë për të dërguar delet në kullot. Sakrificat dhe vështirësitë janë të shumta për Vitoren, pasi kujdesi ndaj baktive kërkon mund të madh, thot Vitoria. Ishte me dele, kam edhe lop. Sa dele? 8 muajt. Qohën për lop në 5 gjys, me mjele, me qiti fjetomel jetë të rruga që e mërë makina. Bogja. Më në ilësha i delet ishte 9-10. Prej më shumë se 30 vitesh Vitoria kujdeset për baktit, ndërsa kjo është e vetmja e ardhur për të jetuar. Po më do në ditën jam në komë më stënë, a i fje pension kooperativet. Jo alin burg, duhet me shku me po. Mungesa mbështetjes nga institucionet shtetërore për mbashtimin dhe mbajtjen e baktive ka bërë që shumë banor të zonës të heqin dorë nga kujdesi ndaj baktive, pasi fitimi është shumë i ulët. Ja, me pinë kinhat, nuk i mjeli. Do fukaroj mojnë, se buna jonë. Sfita njëri gjo me ta huan vedin. Tokas për balën, në pjezëtorit, me kosit, me punu, me bajt. Asisam. Vetën për i ka shot buk, asisam. Fukaro lekshe. Baktia kanë dalë pa vlerë. Punë token për bakti, haje baktia, asisam. Megjithse me probleme dhe vështirësi që të sjell jeta, Vitoria thotë se do vijojë të kujdeset për baktit derisa të ketë fuqi.